Bera kafën para gjysore, edhe e harrova këtu. Bera dhe qumshin, e harrova. Nuk e hova te kafja. Kështu nisë mëngjesi. Buongiorno. A shkume pas ka dalë sot? Wow. Mirë mëngjesi, mirë se vini në këtë vlog të ri. Më në fund po filloj një vlog, sepse vlogu i fundit që patë diteve të para të shtëpia re. Ishte një vlog i nisur në janare, dini ju kur u transferuam. Kështu që kam shumë, po shumë kohë të gjiroj një vlog. Po nisim ditën tonë, siç e pat kafja ime e shtuar tashmë, sepse nisa për ta bërë para gjysore e harrova. Por ora po vete 10:30 edhe doja se s'banta pija se po nuk piva kafe në mëngjes. Për fat të keq, më fillon një dhimbje koke që më duron deri në darkë. Kështu që le ta pim. Jam addicted te kafja, kështu që s'kam çfarë bëj, duhet ta pim. Më pëlqen ta pi, por a dihet se kafja të krijon dependencë, edhe nuk është edhe diçka shumë healthy. Por tani nuk kemi vese, nuk është se kam ndonjë gjë tjetër që bëj, kështu që kafja ime është vetëm vese që kam, prandaj do e mbaj, se çfarë do bëjmë tjetër. Natanoshi është pak jo dhe shumë mirë, është pak i bllokuar, ka pak sy të smur, këtu në Itali quhet konjunktivite. Edhe i vin fëmijëve kur janë shumë të bllokuar. Kërcuar kamën fipër. Velo! Mrem njerëz. Mundova të shohë në gjumë në 9:30, por nuk donin të flinin as njerëj as tjetëri. Natan kam bërë të paktën 4-5 orë për të vënë në gjumë. Ishte super i bllokuar, nuk gjente një pozicion ku të flinte. Qohesha, i lanja hundët, e qënë e prapë në krevat, e zinte gjumi për një qere kore, e mbanja, e linja poshtë, zgjuhesh, shumë deri në orën 1 të natës edhe u çmenda. Sa edhe sole shkreta do vëmendje dhe ajo, sepse vjet më shef që un rri gjithmonë me Natan edhe rri gjithmonë duke e çuar ata në gjumë, duke dhënë për të ngrënë, domethënë jam shumë e përqendruar te Natan, edhe asaj i shkon më pak vëmendje, por jo që nuk ja jap, sepse mundohem t'i jap kohë të dyve, por në një herë është e vështirë, sidomos kur Natan është i sëmurë ose ashtu normal, është më i vogël, ka nevojë për më shumë për kushtim, le të thotë. E edhe mëra më thoshte po unë të dua ty të më çosh në krevat, sepse i thash të shoj ta çon te gesti, se çon zakonisht gesti. Por mëra ndon te mua, e kështu që mora edhe Natën edhe Solën te krevati i Soles. Edhe po i tregonja një histori, po lexonja libër, edhe ata dy rrinin të përqafuar edhe una like u shkriva në ata moment, që më vini lotët në sytë, duke i para shtu të dy bashkë të përqafuar, nuk e di, ishte... E dini ato momente që ju ngelen, edhe do jetë vërtet shumë e vështirë t'i harroni, është një kujtim që e dini që do ngelet brenda jush, edhe ata ndjeva në ata moment, isha aq e emocionuar sa nuk e keni idenë, e prapë emocionojmë tani. E gjithë kjo për të thënë që kam fletur nuk e di sa orë, por për fat të mirë di që ishte diel e morëm qetësi, vetëm gjithë ditën mbyllur në shtëpi, jo gjithë ditën, mëngjesin ndolëm, por mbasditën mbyllur në shtëpi, hëngrëm bukë, ja futëm super gjumë në 2-3 orë, edhe të paktën kisha pak gjumë ka mbasditja, edhe nuk e ndjeja që shumë lodhje sot në mëngjes. Sot në mëngjes jam mirë, dije nuk arrita të sistemoja kuzhinën, kështu që të lanja enët janë akoma aty në 10:30 të mëngjesit. Të sistemoja shtëpinë, të bëja lavatrishë dhe kështu që sot do duhet t'i rregullojmë këto gjëra. Por u zgjova shumë shpejt në mëngjes edhe vendosa t'ia dedikoja pak vetes sepse e ndjej shumë lodhjen e të gjitha situata. Kështu që bëra një dush, bëra skincare-in tim, thava flokët i kreja. Flokët e mi kanë nevojë për pak styling. Diçka që kam dëgjuar nuk e di ku, para ma ka thënë parrukeria, nuk e mban mend. Por, po që se lani flokët, mos i bani shumë lidhur me peshqir, okay? Sa po t'i lani, i bani 5 minuta me peshqir sa të thithi ujnë, e pas e i thani direkt, sepse flokët rezistojnë më shumë edhe duken shumë më mirë, po mos t'i bani me peshqir shumë kohë. Por shumë, i mbajta një orë gati në peshqir, e tani shifni si duken, nuk duken si kurit sa po i kam larë. Po, është një këshill që e mbaj men gjithmonë dhe mundohem t'a bëj, i thaj direkt sa po t'i laj flokët. Do të viste mami? I kam prerë flokët mrem, nuk e tjetë dukes. Qa i bukurje? I shkoni gjithmonë para syve. Kështu që ja preva pak baluke. Je bukuloj si më i bukull në botë që eksiston. Tani që Natan është i vogël, edhe dini atë sensacionin që, okej, nuk do të bësh me fëmi. Por, kjo faza është aqe bukur. Aqe bukur sa nuk e djezë vedë, më thëmë, oh! Natan është këshu, është një fëmi shumë për shumë i dashur. Është shumë i dashur, vërtet shumë i dashur. Sole nuk ishte fare këshu, Sole nuk donte ta përqafonje, nuk të puste. Ishte shumë fëmi i ftohtë, le të themi, nuk i pëlqenin këto gjëra. Por Natan i rrin edhe më puth, më përqafon. Edhe është gjë më e bukur që ekziston. E thua, si mundet njeriu? Pastaj mos të mendoj të doj një tjetër. Tregoj dhëmet, tregoj pak i lëmë këtë bukula. Idealisht, una doja
Shëndet Natën. Doja të bësha gati, por të sistemoja edhe shtëpinë, që është jo rrëmuj, po super rrëmuj. E pastaj të bënja një plan recetat që duam të ham këtë javë. E të shkruaja të bënja spezën, sepse besoj se është më mirë kur e din çfarë do hash çdo ditë të javës. Edhe bën spenzimet me ata listën e të paktën nuk e shumë ushqime që të prishën. Puna është shëndet e gjysmë, edhe vendi ku unë shkoj marr perimet, sot që është e hënë. Mbyllet në orën 12 e gjysmë, duke diçka e tillë. Prandaj, nuk e di sa kohë kam. O do bëj listën e do shkoj të bëj ushqimet, o do mbledh shtëpinë, dy janë gjëra. Kështu që në një anë më mirë të bëj listën e të shkoj të paktën të marr perimet, të kthehem, të laj frigoriferit, të laj kuzhinën, të mundem të arrij të bëj të gjitha. Jam vetëm. I arriti bëjt të gjitha, por puna është nuk jam vetëm. E nuk është të bëj kushit se qa, por të pak të mos më shifë fisi ka di edhe nëna. Më shifë një pak më put together. Edhe kam një unboxing për t'ju bërë, kështë që doja t'isho pak më e sistemuar. Unë jam gati, por e shifë një të pakon atje. Me si kam pritur të hapë, kështë që vazhdoj me unboxing. Janë dy pako, një më e vogël, një më e madhe. Do hapim njëherë këtë të madhen. Është Polin. Edhe kjo çanta ka qenë në wishlistin tim. Ka një ender që po bëhet realitet sot. Nuk e di me si për të shok. Edhe nuk po besohet që me punën time, me YouTube-in e me gjitha këto, unë kam arritur të kem dy çanta, sepse kam dy tani. Dy çante të këtilla, të kënjë brendit high cost. Për mua është high cost. Tani nuk e di po që më thëmë të qenë kështu. Do t'ju falenderoj se po nuk do ishte për juve. Unë nuk do kisha këto sot, kështu që do t'ju falenderoj që shifni videot e mia dhe që më mbështesni gjithmonë sepse jam aq mirë njohëse sa nuk mund ta imagjinoni. Por arrim tek unboxing sepse me si presta shok. Këtu brenda kemi kartolinën ku ju tregon të gjitha mënyrat se si mund ta vendosni çantën, edhe na këtu mund të shifni cilën kam zgjedhur. Edhe këtu kanë çuar një portafol të vogël. Ky portafol i bëhet me të gjitha pjesët që ngelen nga prerja e çantave. Bëhet në këtë mënyrë kështu, edhe është tepër komod për të futur kartat ose dokumentat. Edhe ka këtu të shkruar Polen. Edhe vazhdojmë te çanta. Her paketimi është super i bukur. Të kemi desk bagun, që është super komod, sepse mund të mbani çantat brenda kur nuk i përdoni, mos të marrin plurë, mos të prishin. E kjo është çanta që kam zgjedhur unë. Kjo është Polen Sim, dhe është modeli mini, sepse besoj se për mua që nuk jam edhe aq e gjatë, do ishte modeli më i duhur edhe që do më përshtatesh më shumë. Nuk e di sa kohë kam që duhet një çantë më të madhe, sepse kam gjenum ata në Polen të vogël, edhe nuk do ta ndryshoj asnjëherë me asnjë çantë tjetër, sepse e adhuroj. Që nuk më besoj tani që kam një më të madhe, gjithmonë nga Polen që mund të përdor në përditshmërinë time. Edhe është një mrekulli. Domethënë nga afër është akoma më e bukur. Një dashuri. Por le ta hapim më mirë tani se do jem unë në këtë video, në këtë unboxing që do të them sa shumë më pëlqen. Kjo pjesa këtu që ju shihni mund të hapet që të bëhet më e madhe. Për që se doni të fusni më shumë gjera brenda dhe bëhet edhe më e bukur. Do me thënë si ka mundësi që të bëhet ashe bukur. E ka magnetet këtu që mbyllën. Si le të themi që keni dy çanta në një. Kanë vënë edhe një poshet që të vini gjerat më të vogla që mos t'i humni brenda. Edhe brenda shifni ka këtë pjesën këtu që është një qepje për ta forcuar më shumë edhe mos të prishet. Kështu që dua të falenderoj Polin që më dërgoi këtë çantën kaq të bukur. Unë ju thash që kishte edhe një kuti tjetër, kështu që po hapim edhe këtë. Tregoj se çfar ka. Polen ka lançuar edhe një line me bijuteri. Jo bijuteri të thjeshta, bijuteri luxury, edhe shumë të bukura. Besoj se zgjedha njëna më të bukura që ishi te sajti. Le ti hapim. Çu prezantohet kutia. Duket shumë bukur. Shifni, kanë çuar në një kuti kastile. No, tepër që e bukur. Edhe kjo e kanë mbajtur të bashk. Le ta hapim. Këtu ka dhe letrën ku ju thot materiali. Atëre, këto janë të bëra në tungës. Këshu ma bëri translate Google-i, nuk e di, quhet otone italisht, edhe të lara në flori 24 karat. Këshu që janë super bijut të bukura, dhe me thënë nuk janë bijuteri, janë flori, nuk janë të gjitha flori, por janë të lara 24 karat flori. Edhe kjo desk bagu këtu, shifni, ka dy këshu, një i për një e një për tjetrin, dhe me thënë do jetë super fantastik për të marrë edhe në gjerat me vete në përudhëtime. Por kalojmë të këto, sa të bukura janë, dhe me thënë janë super stili im. Le ti provojmë sepse ashtu do duken më bukur veshur.
Prandaj mos më shifni mua si jam veshur tani, edhe që nuk jam e rregulluar, por po të jam e sistemuar për një okazion do shkojnë shumë. Janë tepër të bukura. Besoj se është vërtet shumë stilim, edhe që më shkojnë sepse e adhuroj Ari në përgjithësi te bijuteria. Unë po ju le çdo informacion edhe linket e produkteve që zgjodha unë poshtë në description box, po deshi t'i hedhni një sy. Edhe siç u thash në vitin e kaluar kur më dërguan çantën e parë, po doni të investoni tek një çantë, investoni te Polen sepse sipas me në vitet që do arrin, po rritet shumë si brand dhe do marrë shumë vlerë. Kështu që jam shumë e lumtur për këto dhuratat e mia të reja. Bateria që shkarikot më ka ndërprer 100 herë, do një shëtë të thëshë që jam shumë e lumtur që Polen besoj të mua dhe më dërgoj këto produkti që thash për i leqë dhe gjë, po është në description box e tani vazhdojmë me punët se vajtje bon. Na tani në sezuri gjumi, këshu që kam kohën time tani për të bërë gjarat, thjesht nuk e dina të filloj. Kam guzhinën si që pak mund të shifni super mui, këshu që sem të vazhdoj menet, që është pjesa na tani nuk më letë me jasë njëherë, që të vedhe lava stovilje, e besoj se do jetë ajo pjesa që do më marri më shumë ko. Por unë kisha identime, se çfarë do të bëna sot mëngjes, dhe asnjë nga ato gjërat nuk u bën, por s'ka problem, një nga një gjërat. Po bëjmë nerva që nuk arri të shkoj të marr perimet sot në mëngjes, kështu që mbas apo i la perimet për nesër e po shkoj në supermarket, se doja të shkoj te Lidli të mia gjërat, kështu që do i bëjmë pas bukë mbas. Plus që kam një tjetër unboxing, dua të bëj unboxing tapir ulanin që më ka dhuruar Angela tani shumë kohë, por nuk kam pasur vërtet kohë ta hap dhe ta vë në përdorim, kështu që sot është kohë e duhur, sot mbasdite do ta përdor. Kështu që në momentin që na tani masedo do flari gjum, kemi shumë gjëra sot, jam shumë e lumtur. Jam shumë produktive, jam shumë e kënaqur me veten tim. Edhe më pëlqen kur jam kështu të bëj video për ju edhe të jem aktive sepse besoj se ju transmetoj pozitivitet, edhe energji pozitive edhe juve, edhe jeni më në humor që të bëni gjërat edhe juve. Kështu që jam shumë e lumtur për këtë. E din që mëngjesi nuk po nis edhe mirë kur ndodh kjo. Very good. Po filloj duke i bërë drekën Natanit edhe do i bëj këto këtu. Janë lentikje rose që janë e harrova emrin. Ato që janë kafe të vockla, por këto janë të kuqe. E do i hedh një patate, një karot, pak qep të njom edhe një gjysëm kungullesh. Kam vënë gja ujin për të zjek, kështu që do fus një herë perimet e pastaj do shtoj këto, se këto duan vetëm 10 minuta të bëhen. U zjua. Po të bënë mami për të ngrenë ty. Oh, po, e për ty. Ty të kujste për ty. Tani do kemi edhe Natanin këtu që do na bëj kompanjin, ndërkohë që presim perimet, e do i pres të vogla se tani që zgjua edhe për pak do ket shumë uri. Kështu që po ja pres kështu të vogla të vogla të bëhen shpejt. Po vjeta. Unë ndërkohë bëra vetëm gjysma atyre që kisha për të bërë. Nëse të them më pak se gjysma. E unë tre gjysma do të nisin të marr solen, edhe po erdhi solen na kopshi, domethënë iku dita, nuk nuk me do të me asgjë pastaj. Po të paktën vlogu, po e dërgoj para sepse është diçka që gjithmonë them do bëj vlog, do bëj vlog edhe e lajm gjysmën pastaj. Do mundemi të bëjmë të gjitha. Si që të regova, kam bler këte Pink Stuff, që është shumë, po shumë virale në TikTok tani edhe vite besoj. Edhe unë e gjete tek një dyqan me 4 euro, ndërko që kjo është në Amazon më shumë se 10 euro. Bleva këte, edhe këte këtu për dritaret, kjo ka njerë pak, jo dhe aqë të kenqme, por nuk me jep edhe shumë bezdi, është okej. Okay. Nuk e kam provuar akoma këte, du t'a provoj sot po pa tako. Por këte provova te inducione aty te burra dhe më pëlqeu shumë. E tani duhet të provoj tek Tigani, sepse ka vetë këto njollat këtu që nuk hiqen duke i larë, nuk e di pse. Kështu që thash ta provoj dhe të shohim po çse se i heq. Ne ta provojmë bashk. Prezantohet kështu, është një pasta, është kështu e butë, edhe unë mora pak këtu e ta provoj tani. Nata në të të cepi që thot mama, ç'o po bën? Okej, okay, tani e shplej me të shohim. Që shifni, është sikur e kam bler tani. Wow, nuk hiqesh me asgjë. E provova
Çdo gjë, po nuk hiqesh. Kapova që s'mora dy copna ajo. Se kur do dalim përsëri tek ai dyqan? Po të shkoj të kërkoj, më kanë ngelur prapë akoma. Se edhe furrën aty lan shumë mirë, edhe kishte produkte të tjera, por kishin mbaruar, dihet se këto ju thashë ishin shumë virale. Edhe kuptoj tani pse, shihni. Vazhdoj me punën se s'kam mbaruar me kuzhinën akoma. Ti çfarë? Çfarë më bëtesh po bën? Perimet u bën, kështu që po hedhim edhe këto. Kjo është pjatë preferuar e Natanit, edhe duhet ta kishe bërë për darkë. Ju thash, nuk kam bler perime dhe nuk e vjet çati benja. Tu pozim pak ujë, se po mendoj çfarë të benja për veten. Edhe u kujtova që kam aty diçka. Kisha bler tek Lidli në ofertë apo te Aldi, nuk e mbaj mend, por ju spostoj se këtu kemi pak këto makaronat me çiçra brenda, që janë të bëra me çiçra, jo me miell normal. Dhe them ti provo. Kam edhe shumë uri, kështu që pas më pëlqen pastaj çfarë do bëj. Ti si thua? Ti ha këto? Ti? Ma! Bene. E bërë një, bërë një në kazinat e mija të një. Dhe provojmë njëm njëm të një. Njëherë du të hajë natën, sepse dihet kjo punë. Ka marrë, ata, domaten, kardur dhe burri. O, oh, përshëndet vlogën tim pas shumë kohë që nuk e prezentë. Sa njërë dhesh, sesh. Ah, që të vërë ti? Sup. Mos e gasmodën, e ke po? Nisi që? Unë bëra makarona e pasta di qeqi. Ani që mbaroj Natan, si që shifni e hangri të gjithë, e si që mund të shifni nga fityra e ti. Tani do t'ala pak të të lozi me pjatën e bosh, sa të hadhe unë, sepse uftuan të shkretat, por do t'i hakë shumë tani, që t'kemi qabe. Mund t'ju them që ishin vërtet shumë të mira, e nuk e prise sepse kam pa marrë edhe më përpara në këto gjarët edhe. Nuk më pëlqenin fare, këto janë shumë të mira. Për duhet të kujtojmë ku i kam bler, se vërtet nuk kam bëjmë. Edi, dhe me? Edi një që duhet të ha. Në të gjitha orët e ditës. Dua të kamësoj. Po shkëm të ndrejmë panolina, se vinë njerë shumë e kenshme. I dini ato momentet ku keni 3 milion gjera për të bërë edhe nuk dini na që filloni e që të bëni më përpara. Jo jam unë tani, sepse për pak për të marrë solen edhe nuk e di që për të bërë. Laj banën, kalos roba që janë tharë, që kam shumë gjera për të bërë se nuk e di na që filloj edhe nuk e di që të bëni më përpara. Mund të them që të like të banjo që është e re edhe e shëber si pas exigencave tona është më thjesht të mbaj të pastër, sepse shpia e vjetër ishte edhe vjetër, e kështë që ishte pak më e vështirë për të mirë mbajtur me të drejtën. Kjo dera hapet nga mënyra e kundër ta, duhet hapësh nga dushi, por janë dyra pak më partikolare edhe nuk mund të benim ndryshë, kështu që për shdo herë duhet të mbaj hapur, të shof natën i natje, edhe të bëj punët këtu brenda, ose kur duhet hapë mobiljen këtu, duhet të spostoj pak not aq komode si gjë, por ju thash, imi të shtëpjere edhe nuk ka gjë tani që më bend të ankojem, do më tha nuk mund të ankojem për asë gjë, se jema që lumë të gjënë këtu sa kalojnë ankesa. Neve u këthyën, vajtë e mora sole, bëm një gjyru në kemë se ishte kojë mirë, edhe këshu të pakëtën e gjyru dhe gjumi natani, e se kur e zanë ka rotë, e pas ta e spostoj të krevati ti, flenë më shumë gjumë. Hello, Slej, shifni si reguloj sole dhe më nësaj, ku është vendja ti gjyboksit? Që do bësh? Sole po bën në brenda. Në t'jallë t'i kua ke vojë me të rrë. Pastaj, ha një herë këto dyja, po i mbarove dhe shtojmë të tjera. Po han buk të thekur me këta kremin këtu, që kam gjetur të Lidli, edhe është super e mirë, është si krema e Kinder Buenos. Edhe kushton vetëm 1,50 €, që ka e tjilë 1,29 €. Shumë pak edhe është me mirë se Nutella. Mua më pëlqen më shumë se Nutella. Ndiko që Sole po shef pak televizor edhe po han, edhe natën po fle akoma, unë po sistemoj dhomën se u kryo pak rëmuj, plus si mbaroj dhe thashtë akshu që i palosim direkt që mështë kemi për të hekurosur. Se për të hekurosur, kam sa të donë. Unë
thonë vendosë sa duke paloshë robat e natëm u zhuar. Kështu që filloj me darkën. E se për ndryshe nuk dhe benjë. Po me ndonja qërë të benja. Esh pak vonë për ata që dojnë të benja unë. Kështu që nuk e di ata filloj fare ata proces. Në një të benja të raviolit kinesi. Të do në gjysore të vibrumi. Edhe ora është 6:20. Kështu që nuk besoj se benjë nuk. Plus të hapë shpetet. Nuk po vem fare në procesin e kësaj pune. E do benjë fritata me patate. Me vezë dhe me patate. Duke qenë se kam shumë patate. Edhe kam këtë gjang këtu. Që është si tip vezë pate. Dishka e tilë. Në dhenë këshu të freskë. Këshu shumë të bej dhe ato. Edhe të bej ca cukine, perime. Pak në të gjang. Qërë atë si është. Edhe pak salat pasaj. Dë shofim qëfar do dalë. Vendos pak vaj kikiriku që të skuq patatet, por pak, jo shumë. Edhe dojmë bëj patatet tani, fetat vogla, që të skuqin shpejt. 2000 years later. Mirë mëngjesit të gjithëve, nuk është dita tjetër, por janë atë dy ditë më vonë. Unë atë natë nuk filmova me zë sepse fëmijët vetëm qani, nuk e di çka kishin, ishin tepër të lodhur më duket. Edhe prita gjesin të vinte të bënte bukën më në fund. Hangrem nuk filmova me zë, pastaj mundova të bëj një klip të fundit që nuk e di pse sot do keni parë. Por në momentin që po e bënja fëmijët po bërtisni, po lozhnin, natën pastaj ra sepse u kap tek një mobilje dhe ra. Që e mbylla fare thash okay. Nuk bëhet kjo punë. E lëm për një ditë tjetër me qetësi. Këto ditët e fundit kam pasur natën me temperaturë. Erdhi kështu pak papritur, ka qenë pak i bllokuar në far. E vizitova dhe ka një si tip bronkiolite, domethënë është i bllokuar këtu te krahori edhe është me antibiotik. Ç'a do bëj? I kanë këto fëmijë. Kam mësuar tashmë. Ku je sa ti? Ciao. Ku je sa ti? Ku je se morur? Ku ka temperaturë? Por, në ajo që doli djeli sot, më në fund pas nuk e di asun sa ditësh. Dhe shë jona mere kamerën dhe filmo më në fund. U këthe u mori mirë, sepse e di vetën ti me si jam. Me teropati ka thuet këtu të më thënë. Në bas të kohës shkona dhe u mori. Kështë që sot jam super e lumtur, e relaxuar. Kështë që thash është momenti i duhur për të hapër vlogun. Tani po bëjnë atë sa shpun të shtëpis. Ora ka vetur 11 edhe s'po arrit të bëj aza 1 milion gjera sot. Dhe duhet të kisha shkuar tek një mremje që bëhet këtu me muzikë shqiptare, do vinte Gena, e do kishte muzikë, do shkonim edhe kisha prenotuar vendin e të gjitha, por nuk besoj se do shkoj se do duhet të marr natën me vete dhe nuk dua ta stresoj atje ose të bëhet më keq pastaj. Nuk ndjen më zërin e vet tani dhe rrin edhe fleqet të digjej zërin e tij shkreti. E siç e thash, u anullua normale, nuk do të shkoj e ta stresoj. E kisha lënë deri tani, thash, po mendohem këta gjithë ditët të shkoj apo jo, por besoj se do rrin në shtëpi. Do mendohesha sepse kam kohë pa dal pak të shkoj pak vet diku. Më falni, por mbaroi bateria. Siç po i thosha, po ishte nata pak më i madh si Sole, kisha lënë me gesti, se Sole do ja linja me gestin, por duke qenë se është edhe i vogël, edhe plus është me antibiotik, nuk dua ta stresoj. Edhe po rrim në shtëpi edhe neve. Por jam e lumtur sepse sot do rrim mikrofona, edhe do xhirojmë podcast, sepse po krijojmë podcastin ton. Kështu që me qenë se sonte nuk do shkoj, e me shpresën që fëmijët do flan herët sonte, shpresoj vërtet. Them ta xhirojmë. Shpresoj të pëlqejë realisht. Besoj se këtë vlog do ta shihni më përpara. Kështu që po ju bëj spoiler tani. Kështu që kush ka arritur në këtë pikë e di spoiler për podcastin, kështu që më shkruani këtu poshtë, neve e dim. Por mos thoni gjë tjetër. Mos bëni edhe juve spoiler në koment. Un tani besoj se po shkoj të çoj nata në gjumë, edhe sepse po prisja, të më përgjigjesh gesti. Po që se arrin të shkoj të marr perimet këtu afër, apo të shkoj njëherë me karrocë dhe natën i ta zënë te gjumi aty. Se hallesh pastaj, po e zuri gjumin në karrocë, pastaj si do ta sjell sipër në shkallë bashkë me perimet? Ky është problemi. It's time. E di që nuk ju besohet, nuk më besohet as mua, por pas 2 muajve që më dhuroi Angela dhe duhet ta falenderoj publikisht sepse më tha që ishte dhuratë e ditëlindjes të Krishtlindjeve, sa atëre e morën pak a shumë kur po bënte vlog mes, kështu që kanë kaluar ca muaj. Erdhi ora ta hap. Ta vëmë në përdorim. Tani edhe ngusht. E desha më shumë për të bërë pak më shumë moviment tani, i le ti lëm shakat. Se unë duke ndetur shumë shtëpi me fëmijët, sidomos tani që ishte dimër, nuk dilja dhe aq shpesh, sepse ku do shkosh me shi? Për shkakun tani 2 javë shi. Ku do vesh? Nuk mund të vesh dikundi. Kështu që më duhesh diçka për të bërë moviment në shtëpi. E kisha provuar me ushtrime në shtëpi, por që të bësh ushtrime dhe të bën diçka, duhet të bësh pak kardio. Kardio do të thotë për shembull vrap, edhe ka vetë disa ushtrime që mund të bësh, por besoj se vrapi është ajo që më duhet tani për tani për të humbur pak peshën që mora gjatë shtatzanis. Në përgjithësi kam dashur gjithmonë ta bëj, por hajde se do ta bëj, hajde se do ta bëj, dini si është ajo gjë që nuk fillon asnjëherë për momentin e duhur. Edhe vendos
sa mos të pres me momentin e duhur edhe ta bëj. Okej, sepse është diçka që dua ta bëj për veten time. Dua të filloj të kuroj trupin tim, veten time, trurin tim. Sa më shumë, sepse e di që kam lënë shumë pas viti këtë vit, shumë pas vete këtë vit. E kështu që shpresoj të arrij të jem konstante për veten time. Dua të jap edhe mesazhin edhe juve aty jashtë që na mendoni po se do shkojmë në palestër nesër, tani, nesër, tani. Edhe nuk bëhet kurrë sepse ju thash, kalojnë ditët, kalojnë muajt edhe nuk e ndim fare. Kështu që e lëm pas dore, por shëndeti, trupi e të gjitha këto kanë nevojë për përkujdesje edhe që të jem në formë sa më të mirë për një ditë kur të plakemi, sepse ne vetëm themi hajde si sa vite mungojnë tani sa të plakemi për trupi. Duke shkuar në 30-tat e zi përfillon edhe bie njerëz. Kështu që duhet të mirni kur vetes tuaj, trupi tuaj, mendjes tuaj gjithmonë që të ndiheni mirë me veten tuaj. Shpresoj të jetë kuptuar diçka nga ato gjëra që thash. Janë ato konceptet që keni në trurin tuaj por nuk e dini si ti shprehni me fjalë. Ky është momenti. Përgjithsesi, gjithë kjo për t'ju thënë ta hapim bashkë kutinë me tapirulanin edhe ta vëmë në përdorim më në fund. Natën po flet, kështu që është momenti i duhur. Atëherë unë impostova, e çova, e montova. Këtu kam rrobat e mia, Natën po flet goma gjumë, kështu që kam kohë ta përdor pak. Tani është herë e parë nuk e di si do jetë. Do e provoj. Ndërkohë ka bërë gjitha këto të bardhat, por tani nuk do të shef shes se do zgjuaj Natën, kështu që e provojmë. Në momenti që po qenë të pirulani në ndej, u zhjua me duke se e zhjova una, pra fleti gogja. Nuk e prisja ti ishte kaq e vështirë, e prisja pak më të thjesht, por nese, unë zhjoda programin më të vështirë, si shqiptare që jam, sëse. Besta një se me herën e parë, mund është ati isha pro. Për nata në zhjua pak i mërziqëm. Mami im, kështu që kam kohë të bëj dush rehat. Rehat jo sepse për pak do shkoj të marr sonin, sepse përveç të tjerave kemi hirur edhe pa makinë, sepse mëram që po ktheheshim në darkë, na u prishko me makinës. Kështu që po lëm shpejt e shpejt që të vazhdojmë pastaj me ditën tonë edhe po. Unë shkova mora dy pako që janë këtu. Edhe shifni kush më erdhi mua. E po bën merenda me brioche edhe suko. Sot fest sot. Edhe me qenë se jemi këtu po ju bëj unboxing me gjëra që erdhën. Edhe janë mikrofona të ri. Sepse si që thash do bëjmë podcast. Edhe si do bëjmë podcast pa mikrofona serios. E duke parë online shifja opcione të ndryshme ande këtej. Por menageri jonë personal Klajdi na sugjeroj ata që kanë edhe ata. Edhe në fakt janë shumë të famshë si mikrofona. Kështu që donja ti mirja. Pash për shumë kohë uzati. Falmi. Nata në shkojnë gjithmonë në banjo. Nuk e di që po i thosha, por vazhdojmë me unboxing. Dhe po më mbaron edhe baterinë. Apo, po ju thoshe që kisha parë për të përdorura, por janë shumë të vështirë për të gjetur të përdorura, plus pastaj gjeta një që ishte të përdorura, por ishte gati më shtrenjtë se sa ishte oferta tani në Amazon, kështu që zgjodha ti marr të ri, edhe me 2 vjet garanci. A nuk janë këto hapakon tjetër se këto është diçka që është si aksesor për këtë. Wireless Go nga Rode. Le ti hapim se jam super kurioze. Atë e hapa pak keq, po s'kishte një mënyrë tjetër. Kabllet edhe gjërat për të koleguar me makinetën. Dhe me kompjuterin. E këtu janë mikrofona. Shumë të bukur. Dhe duhet të studioj pak sepse nuk e di si funksionoj. Më tregoj që mora edhe dy aksesore. Mora këto që janë bazat për të mbajtur mikrofonat. Kështu që se që shifni këtu ka bazën edhe këte sipër. Edhe fut mikrofoni brenda. Që të mundemi të përdorim për podcast. Po që është shumë si ide. Pra ndaj me zipres ti montoj edhe ti provoj. Ky është unboxing me gjëra teknologjike që masa jo të gjithve intereso. Tani i përikthem të fëmijët që po bëjnë rrëmuj. Edhe për pak po e rrësohet jashtë, sepse po vete ora 5:30 edhe nuk më besohet që pesh 5:30 edhe ka akoma dritë jashtë, domethënë po arrin vërtet pranvera dhe vera, nuk më besohet, jam shumë e lumtur. Por e hapa kamerën që t'ju përshëndesja, ta mbyllja këtë vlogun sepse e di që do arri pastaj në darket edhe nuk do mundem ta mbyll, kështu që vendosa ta mbyll tani, se nuk kam edhe shumë për të treguar sonte. Tani donja thjesht të vijan atanin po gjumin e dytë të ditës, edhe të dilja jashtë, shija pak shkallët, të sistemoja jashtë sepse është një rrëmuj e vërtet. Shpresoj të rrita bajta mi ndërkohë që do bëhet darka. Kështu që faleminderit shumë që ndejtë deri këtu, edhe që na ndiqni dhe na mbështesni gjithmonë. E siç ju them gjithmonë, unë ju pres te video tjetër. Ciao.
close till I get up. Time is barely on our side.